djem, në një kosha, këm një pytje. Unë fali që për pytje se në palire, po duhet mjë vetë o burë. O po në goti, po shkoj për Zvicër, ko fkis vetë, të pas bono e me, po në në një kosha. Për shdo jo, vej brego burë, për shdo jo. A është e mundur o burë, a shkyjë në dhuve brego, ta vesh mundur, që. Pasha familje, për shdo jo, shkyjë, që. Hë, koja në unë, që. E për shkyjë, që për dhujtë ashtu, që. Gjuna, që për jo botë, jyre, he. Që ja në unë, për shdo jo, duhet me blej brego. A më shkyjë, vlo, vesh mu brego, ta dhe juve. Se di që o bëhtu, si këmi hongë di shka shëjtoni zërë pihanë brekta, se loj, loj, lëlla. Intereson dhe burë, për shdë jo blej brek të reja. Që, që të shobu, që i ha nënën. E ju keshti pashtë. Keshti sot do një për shdë jo tut në blej brek të reja, nënën një kosh. A shalë ty e mu po, për shdë jo duhet në blej brek. O se di, a vesh mu në hongë brek, a ty, a... Vlo, aje këtë burat njërë të janë që shumë për më beti këtu. Qa më beti që mu për më shkyjë në brejkë të borë, shdo jo, po e nuk dhe të brejkë për brejkë. Po në botë e lovë në vlovë, ishte për veshtë në nëmër zotër do të njësëm. Të pas bo lohë e në Zvicër, a mo shumë që kje për më që ditë. O vlo, a për me janë mini, a për hindi shka mrejnë në brejkë, s'me djënë lo. A përseni, zotët një ofë ditë së mbojnë i për brejkë. Vesh ku të shkyshen, s'kër, dite në njërë. Këpa janë alë. Në ose i paska një kuj shqinë që ato shkëj që e marë që të me. Kuj ka qitë për tërë shkëj që e marë. Shumë është interesant të burë, po bona nërvëz. Hup brekt, hup qeropat, loj, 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 që sëmë dëllë, më të shkyshen brekt. Kjo është e vërtejta. Ate ka lëfës një të më. Qësë, ate!